Qëmendja të ndriçohet dhe të çelen syt. Mesazhe mbi leximet ungjillore, për të cilat bota kërkon përgjigje. Jemi në të dielën e katërt të Lukait. Në këtë të diel, të nderuar dëgjues të radios Ngjallja, kisha jone shenjtë ortodokse, na kujton shëmbulltyrën e mbjellësit të farës, një shëmbulltyrë mjaft e njohur nga të gjithë besimtarët. Korjet e mbara varen nga shumë faktor, kryesisht nga ata atmosferik, shiu, dielli, burimet ujore. Sigurisht, varen edhe nga përkujdesja njerëzore. Bujqit i njohin mirë të gjitha këto fenomene, prandaj edhe luten shumë që fara e mbjellë të japë shumë fryt. Kur vjen momenti i bekuar për të mbledhur mundin e djersës së tyre, e kanë zakon t'i ofrojnë prodhimet e para tek vëllezrit më të varfër, më Krishtin, në shenj falenderimi për Perëndin. Kur fjala e Perëndis mbillet në njerëz, ajo lulëzon me fuqinë e shpirtit të shenjtë. Kisha jon lutet në çdo kohë. Hiri i Zotit ton Jesu Krisht, edhe dashuria e Perëndis dhe Atit dhe pjesëmarrja e shpirtit të shenjtë qoftë me ju të gjithë. Perëndia ynë nuk heq dorë asnjëherë. Ai e dërgon me bollok hirin dhe dëmshuritë e tij që të ndërgjegjësojnë njerëzit për veprën shpëtimtare të birit të tij. Fara e kishës son, mësimi pra i fjalës, është ungjilli, dëshmia e gjallë se biri dhe fjala e Perëndis u bë njeri për shpëtimin ton. U bë njeri për të na dhënë neve mundësin që të bëhemi bijë të Perëndis, kujdestar të përgjegjshëm të mistereve të kishës dhe pjesëmarrës sipas hirit të pranisë së tij të ngjallur. Fara e ungjillit i jep fryte kur njerëzit ndërgjegjësohen për këtë ngjarje që i dha botës shpëtimin. Dhe ndërgjegjësim do të thotë pasje e vetëdijes, se me të vërtetë asgjë tjetër nuk e mbush qenien tonë me siguri, shpresë, fuqi dhe guxim, përveç se vetë Perëndi njeriu Krisht. Në jetën tonë të përditshme, besimtari krishter që ja beson jetën e tij për kujdesjes së Perëndis, tregon me qëndrimin e ti frytet e kësaj mbjelljeje. A i dashuron dhe fal, e merë jetën me përgjegjësi, përpiqet me fuqit që ka për paqen, pajtimin, bashkë ekzistencën paqësore. Duke filluar nga familja e ti, fqinjët, qyteti, a i ofron ato që ka, pavarësisht nëse janë shumë ose pak. Thot fjallën e mirë, pranon tjetrin që nuk është i ngjashëm me ta. Vëlezër, frytet e shpirtit të shenjtë janë të kapshme. Kjo është shenjtëria. Ndoqët që mendja të ndriçohet dhe të çelen syt. Mesazhe mbi leximet ungjillore për të cilat bota kërkon përgjigje nga Mitropoliti Polianis dhe i Kilkisit, Apostol Papa Kostandini.